Mërgim të ari nga Gjilani Musa Hamiti që nga data 10 janar kishte humbur kontaktet me të afërmit e tij. Të alarmuar nga kjo situat, familjarët kishin kërkuar ndihmën e organeve të rendit, ku e kishin raportuar të zhdukur. Pak më shumë se një muaj e dy javë pas, Hamiti u gjet pa shenja jetë në bodrumin e një ashensori në një ndërtesë në rrugën Gjilan Kamenic. Rastin e rënde ka konfirmuar edhe policia rajonale të cilët kanë bërë me dije se me vendim të prokurorit, trupi është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion, teksa ka nisur hetimet për vdekjen e tij. Ju njoftoj se me datë 26.02.2024, rreth orës 22.37, policia e Kosovës, stacioni policor në Gjilan, kanë marrë një informacë në bodrumin e një ashensori të një ndërtese në rrugën Gjilan Kamenic. Është vërejtur një person i cili dyshohet të jetë i vdekur. Lidhur me rastin është informuar prokurori i shtetit dhe të gjitha njësitë relevante, ku me urgjencë kanë dalë në vendin e ngjarjes. Me vendim të prokurorit të shtetit, trupi i pajet është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion, ka thënë zëdhënësi i policisë Ismet Hashani. Por çka dihet për rastin tragjik? Sinjali javë më parë pati raportuar se në bazë të provave të mbledhura dyshohet se bëhet fjalë për rëmbim. E ditën që grupi kriminal dyshohet se e kidnapoi, Musa Hamiti kishte me vete hiq më pak se 87.000 franga zvicerane dhe qindra euro. Në dosjen e prokurorit të shtetit të cilën e ka siguruar sinjali, thuhet se më 9 janar në orët e pasdites, dy të dyshuarat Marinela Markovic dhe Silvana Dulelari, bashkë me personat të tjerë akoma të pa identifikuar me qëllim të përfitimit të kundërligjshëm pasuror, e kanë rëmbyer tani të ndjerin Musa Hamiti me vend qëndrim në shtetin e Zvicrës. Pasi që të pandehurat e kuptojnë se i zhdukuri Musa ka me vete shumën e të hollave në vlerë prej 86.250 franga zvicerane dhe 391 euro i cili po më të njëjtën ditë është kthyer nga Hajvalia, pasi që është liruar nga qendra e paraburgimit në Hajvali, ku kishte qenë vuajtje të dënimit në kozgjatje prej 25 ditëve, me të kthyer në Gjilan me taksi të kompanisë Golden Taxi, me datë 09.01.2024, takohet me të pandehurat e lartësekura, e pas takimit me të njëjtat humbë çdo gjurmë të tij, me çrast nga kjo ditë nuk dihet më për fatin e tij. Markovic dhe Silvana Dulelari dyshohen se në bashkryerje dhe bashkveprim e kanë kryer veprën penale rëmbimi. Në kërkesën e prokurorisë dorëzuar në gjykat thuhet se pas vlerësimit të fakteve të paraqitura në kallëzimin penal, konsiderohet se ekziston dyshimi i bazuar se të pandehurat e kanë kryer veprën penale, e cila u vjet në ngarkesë. Dyshimin e bazuar se të njëjtat e kanë kryer veprën penale, e cila u vjet në ngarkesë, e arsyetojnë provat materiale të cilat janë bashkangjitur kallëzimit penal, raporti hetimor dhe deklaratat e së paku 7 dëshmitarëve dhe fotografi e dëshmi të tjera.